Lucrurile 2 declarat din part de 15.000 euro, janë të mjaftu shkër për konsultuar i varë. Këtë dhe të shkaktuar mjaft të reagime, si kemi një komend për këtë, dhe sa një këtë tjetër të rëshëja e produktet të shkodës, të të kekullje, të prejket, a në dhe? Sot jemi këtu për të folur për krizën. Deklarata të cilës i referohen është deklarata të cila është një pyetje e cila mu bë për një tregues statistikor, duke qënë se në punë të mjatë më pashme kam buluar dhe këtë detyrë dhe kam teknikalitet në statistika. Dhe është një tregues e cili prodhohet për qëllime statistikore, ne mund të flasim shumë gjatë për këtë tregues, mund të flasim shumë gjatë për mënyrën se si ai kalkulohet dhe për çfarë kalkulohet dhe me çfarë qëllimi përdoret, jo vetëm këtu, por në gjitha vendet e botës, por nuk më duhet sot momenti për t'u thelluar në mënyrën se si Instat kalkulon shifrat e veta statistikore. Sot është momenti për të folur për krizën, sot është momenti për të folur për sportën, sot është momenti për të folur me gjithë konsumatorët dhe për të me të gjithë tregtarët në mënyrë që të garantojmë që produktet e sportës të mos rriten në mënyrë eksponenciale, që produktet e sportës të pasqyrojnë rritjen e tregjeve ndërkombëtare dhe asnjë lek më shumë.